Jo, përshëndetje shqipe, mi se keni një video të re për gaming dhe mi se keni ardhur përsëri me një video të re me EA FC Mobile 26. Kemi pasur shqipe gati gati një javë shkëputje pa video, por se dini, bro, ju kam thënë që s'kam shumë kohë, nëse dhe në FIFA, bro, ka dalë eventi i Juventusit, për ju që nuk e dini, për ju që se lutin shumë FIFA-n, ose për ju që nuk e di, që nuk ma keni parë video me kanalin tim me këtë event. Nëse update, jo event, një ndje event shqipe. Si fillim shqipe, do ta bëni këtë video shumë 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 like, bro, se si të shikoni videot e mia, bro, vetëm 200-300 views apo vetëm para veni 100 100K 100K. I nxiva jetën, bro, i nxiva jetën. Nëse s'do ishte keq. 1K, bro, 2K, 800, 700, 600. Kështu që, bro, bëni më shumë like, bro. Shikoni më shumë video, bro, se shumë më pak po merrem se më para. Kështu që bëni këtë video shumë like, bro, e të fillojmë videon. Ka ndodhur shumë gjëra, bro, ka dalë ky eventi i ri, Record Breakers, që është shumë event i mirë, mund të them. Me sharta jo, por këtu që merr to lekët qipe që bën këto, i kam bërë, bro, i kam bërë aty që duhet të bësh 12 gola vetëm. E gjipit kam bërë, bro, sepse 11 gola kam bërë s'bra një. Lere vaj lesh, bro, tani ka dalë Juventusi për ishën, besoj se të, e dini, besoj se këtu është. Të rëvashta ti kena marrë gjonat, bilet shqipet e mia kena bo 443 sharsa, po munduhem për të bërë më shumë sharsa që të marrë të mutin, Marchigion, edhe pse di që eventi do shkoj, do iki. Edhe të rrë Jamesa, bro, do hap një pako të këtij eventi të ri, bro. A jeni gati, shqipe? A jeni gati, bro? Prit. Okej. Hajde me bismillah, shqipe, për një, dy, tre, bam. Hajde to zoti, bro, Ronaldo, mos. Po shqipe, që se besoj të biri në një gjë e mirë. Okej, walkout ratë patën, por hajde. Hajde shqipe të nëtën, hajde, hajde, hajde. Angli? CM, ok, CM më duhet më, po ja. Jo, jo, CM më duhet, po jo ky lojtar. E di që shkot. World Pro 111. Nëse, bro, World Pro 111. Ja ku është. 111, bro, nuk qajemi se e di, bro, që nuk është e gjë e mirë, por për sharsa nuk e pus, nuk bli sharsa, por blen nga këto, bro. Edhe, bro, që se dini të ekipi im, kam blerë lojtar të ri, Vinicius Juniorin, do thoni çfarë bëhet të budallëk, bro. Ky Kvara, po ta lësh striker, los dhe më mirë. Se LW mos më los mirë, si se dini ju. E la striker. Tani, po të lë Van Persie në LW, ky ri, nuk i ulet asnjë overall. Po puna është se Van Persie shumë kot. Dhe s'me weak foot e plus 142 pace, qa bëra? Më mbrota një 500 milion lekë të mira unë, një 500 milion që, edhe bleva vini 115. Overall nuk ma ute. I mirë duket kështu. 115 overall është, nuk është pak. Tani sa të marrë një LW dhe një CM dhe një GK tjetër, shqipe, unë kam e mbajt vini. Ja sa ka po, shqipe, më vini që që jam kështu se sa jam kritu, se po e bitë video në orën 10, të thoni ju 10 shumë shpejt, shumë vonë po. Më 10, bro. Kështu që, shqipe, dua të video shumë shumë like, 30 like, 40 like. Edhe plus, në FCC më, bro, vajta me 10 ylla. GG's, bro. Tani na bjen oponentat shumë të fortë, bro. Shit në këto humbje që sa mirë kemi vajt. Në këtë video, shqipe, unë doja t'ju tregoja më shumë eventat juve që ta ishit të informuar. Sepse nuk kam bërë një video, por nejse tani, bro, pa vemi te kjo. Që do të bëjmë, bro? Do të bëjmë një gol me defender dhe të bëjmë një header. Ja, s'po e bëj, bro. Se sa sorollata jemi kot në video, bro, duke bërë të budallishet. Unë po e lë, bro, po bi këto. Po bi një header, po e bëj me kaq video, bro. Se për pak vetë dora për shkollë, shqipe, se kam pas ditë e baglisht. Ja me vinin, bro, 70 tani. E dhjeva më duket, jo se. Ha? Jo. E vajte gjithë si keq. Hajde, bro. 1000 pointsa. Ok, më duket se po ta bëj një sakt. Kjo, shqipe, ka qenë në FIFA 23. Oh, e dhjeva, e dhjeva, e dhjeva, e dhjeva. U, e bëra, GG, e bëra, bro. Ta gjumi, mos. Okej, morëm 10 token ca. Okej, GG, tani përfitojmë se, bro, okej, filloi Instagrami vari lest. Del Piero, oh, bro, na ka qëllon Del Piero, apo e çfarë për sharsa. Pas na thotin 118 striker. Po më qëllojnë shumë lojtar, shqipe. Dhe gjithçka e mirë që po më pëlqen është atë extra time, bro. E keni parasysh, besoj që i bën një reveal lojtarit që është me 12.000, por puna është se aty nuk të qëllon gjë e mirë. Mua për shembull më qëlloi një Chiellini 113 CB. Ishte Chiellini i eventit të kaluar, bro. Të një jarva emri mundit, FUT Versit, e zëm të më kishtë filluar që atëre, ta kisha marrë, bro. Thoni ju shive se se më 113, por tani të argjim 12.000 ato. Jo të të 112 për 113, mund ta bëj këtë gjë, bro. Për jo, 114 ose 115. Për këta mund t'i bëj, bro. Hajde, bro, hajde lozim pak na vini, shqipe, hajde pak na vini. Lëre se e qave Rodri, ja e shikon Rodri, e kam i natë, bro, Rodri, he, kam pisi në ekip, Nge lozi se e di që vini, bro, e di një që do t'i vini në Ballon d'Orit. Mos, oh, Nico Paz, ah. Jo me tanu batam gol, bre. Hajde më i gjallë, bro, do me thënë që se jam gjuar në gjumi do los mirë. Hajde, Vini, a ja, kap topin e parë, Vini. Edhe pse nuk është në top form, por dje, nuk, dje, bro, unë e pash deshin live. Nuk është e lozi mirë, nuk është super gol, por nuk është e lozi mirë, por nuk është e lozi as keq. Bërë një super assist e Rodrigo me Trivela, më duket. Zbret të mbrojtësin që ra Mapea me një super prell aty. Mapea është gol, bro. Mos ishte Mapea në Madrid, s'do kishte Madrid. Ishte shuar, si janë shumë kot pa Mapen. Ja dhe Rodrigo, bro, Rodrigo që ja bëri bro kërsin, shënoi super gol, nuk mund të them se. Por goli i bukur ishte. Ja dhe këtu shënoi gol. Mape gol, Rodrigo gol, të kish bërë një gol për nëse bëri assist, shumë mirë puna vetë puna e Madridave. Thjesht na duhet, bro, na duhet. Na 4 pikë larg jo, Barcelonës, po. Mos u prekni që i thash që. Tani bro, mos thoni jemi Realin dhe isha, nuk isha, kam respekt dhe për Barcelonën. Ah! Bravo Goja. Kam respekt dhe për Barcelonën, kam respekt dhe për Realin, kam respekt për çdo ekip. Reali, pavarësisht se Reali dhe Juventus i shqipe dhe bashkë me Milanin, janë ekipe që unë i kam të preferuara dhe që më pëlqejnë shumë. Jam favorite. Kurse tani, te Barça po të më thuash unë Barça më kam pëlqyer se si fansi i Messit që janë të thoni ju what, fansi i Messit me Real Madridin, ai debila qa. Unë bërë me Barcelonën kam qenë shumë shumë më i vogël. Sa e Leo Messi unë kur jam më me Barçën. Ai ka qenë arsyeja sepse unë kam qenë me Barçën. Ai dhe Neymari, dhe me Tik Suarezi. Pastaj vinte Ivan Rakitic. Tani bërë që këta nuk kisha interes të Barça se s'më pëlqente bro. Ata më pëlqente dhe Hala Madrid. Kurse Reali s'më pëlqente nga Ronaldo, bro, se Ronaldo nuk e pëlqej si lojtar. E 7 me 2 bro si Brazili, ky Vini super lojtar. Okej, ja dhe Guevara me Vinin, shok direkt. Ja bro, ky Vini Ballon d'Orit. Më kujton shumë shumë gjëra të këqija për atë vjedhjen e madhe. Në tuhet çifja mos e vini re po urava se Më po mirë shumë gjumë. Ok, Rodrigo. Hajde Rodrigo ndizet, hajde një pas të vini që për dje ndeshje. Fix bro, vetëm se se bëri me trivela. Më se jashtë me një dha im duket. Ok, GG Shqipe 8 me 2, Rupi Suspi 8 me 2 për come on. Nëse se s'është një ekip kush e di. E jo, GG 8 me 2 bro. E shqipe se edhe pak vin pushimet, edhe pak vin pushimet e dimrit të vitit të ri bro, edhe kena me pas video full nga mua. Thjesht duhet të bëni shumë shumë like të video, bro, të keni shumë video dhe të hyjmë live. Dhe ku mbyshni komentet, bro. GG. More mirë si su gold, bro. Va sa gjën pa mirë ngeli kjo ja, për shu. Kemi më shumë kur të vinë gjumë. Nëse një e bom, bro. Okej, 101 leveli, bro, si shumë nga është leveli, por nuk ka shumë rëndësi leveli në FIFA. E themi me 10 ylla FT Champion. Hajde provojmë një ndeshje, bro. Ah, ta gjumi. Hajde, hajde, GG. Hajde, të jetë shumë bomb kundërshtari, bro. Por hajde, s'ka problem. Oh fuck, bro, Roberto Carlos në image me të parën. Fuck. Të shën ekipin po, ua, dhia, rat, no FIFA, a je normale? A je normal, bro, what? 119 atak më që ky mund jetë 120 ose 190 over. A je normal, bre? Ku? Kush ja është ça ekipi do ketë, bro? Ka janë onën. No way, bro, no way, ka Roberto Carlos, Maradonën, Vini, what the fuck, ka... Ky ja pas kanë jetën me lek FIFAs, bro, që nga PDP, mos. Fuck, bro, what? Pay to win, mos, e bisha ka, bro. Se ky lekt, heq djersën e ballit për FIFA-n, bro, nuk është se do i thosh që tani luan për të fituar. Luan për të pasur një ekip të mirë. Hajde vini, a, Turan, bro, Marcus Turan, legjende Juventusit. A, nuk kalohet ai, nuk kalohet. Për fansat e vërtet të Juves, bro, e njohin ata. Nëse, bro, është legjend, nuk është një gjë e madhe për ta njohur edhe një fans i Rrogozhinës. Come on, mos! Fuck, bro. E vjen, bro. Nëse, shqipe, mos e vini re që po i kemi në tylla, se kam problem, nuk e kam problem, shqipe. Se e çoj prapë unë me 10 tylla. Ja marr një fitore pas videos, bro, dhe ej, bro, po kjo është e pandalshme ky Final Hero, bro. Kot nuk e kalon FIFA me ble me lek. Tani si një ekip që ky paguan lek për ta pasur, ose unë që e kam bërë vetëm nga fati im. Ka çik diferencë apo jo? Ajde Valverde, ajde të bim çik pressure, bro, edhe pse është e pamundur. Ajde me vinin. Si bro, ky e di si ky e di që çfarë lëvizje që do bëj, unë rrim mbrapa. Kupton, është lojtar që paguan lek në FIFA, po është dhe lojtar i fortë. Nëse, bro, ata që paguajnë lek, bro. Shqipe, ata që paguajnë lek në FIFA si mos janë lojtar të fortë. Të atë ekip. Nëse se ekipi duhet të mbahet, shqipe. Karageri ridhun, bravo, Koeman. Hajde Rodrigo. Mos topin para, topin para se na mos. Ishe topin nga mbrojtja, o bro. Ezguara. E do li vini te, ec vini, ec. Oh, Roberto Carlos, bro, fucking shit, qa më i bo, e kalova. Kalon njëri, s'kalon të tjetri. Shkon, bro. Një barazim me këtë do ishte të vije kurorën në kokë. Bravo. Kështu më uroj shqipe sa mua ishte, se e pash, por nuk ka rëndësi ovria ju thash, bro, si qa ekipi ka, kanë diferencë lojtarët e ti, shqipe, me lojtarët e mi. Mund t'i shikoni vetëm fush. Ka një diferencë shumë shumë të madhe, shumë shumë të madhe. Ja Maradona, bro. Ec Rodrigo, ec, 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 ec. Mos o bro, mos o qa dhjerje, bro. Ajde, bro, mi a dham pak, a pas ka treni, ka 25. Ajde mi a dha ca, ko, qa bun punit. Japonezit. Ece, bro. Na i përsin shef mi kjo ndeshja, si ishim shumë të lumtur. Mos e nisaj. Qa edhe events, bro, se na i hu mbrojtja. Mos po bëj një lëvizje të shpejtë, thjesht po ri në mbrojtje. Nëse ky në i çan mbrojtje në me të parë. Okej. Kështu shqipe shumë lojtar i fort duket në FC Champion me 10 ylla. Çik mi dobët, bro, se avash tani. Imagjino, shqipe, me ku do të vesh e zëm, do të vesh me 50 ylla FC Champion. Imagjino që të bjerë RK Redi mund të të bjeri, mos 123 sha. Se 123 over, bro, nuk ka në FIFA, thjesht po të blesh ato si keme si të bien, mos. Bravo kan. Hajde mos të ndryshkojmë shumë, bro, se e dim që ka lojtar të fort, po. S'do me thënë tani ky ka lojtar të fort, edhe në ta vetëm gola. Jo, bro, nuk e thashtë. Unë them, bro, o barazimin, o një rezultat të mirë. Po lojtarët e mi, bro, nuk po paso kanë mirë fare. Dhe po joli e la fare mbrojtjen, vari lesht. Fuck, bro. Fuck, o bro, mbrojtja ime për japur. Bravo, Stom. Ky dhe Koemani po e mbajnë mbrojtjen, pasha zotin. Hajde Federico Valverde llom. Nëse, bro, si që tini nga overalli, duhet të ishe tani, patjetër nga ekipi, nuk ka lidhje. Bravo Koeman, bro, Koeman sa fort është të lujt bashkë me Rodrin. Me këtë me Estami, po dhe Rodri mirë. Bro, fuck. Ky Valverde është normal çka gabimesh po bën. O, Puyol, o, vlla, o, kam, bravo, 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 bro. Shumë shumë gabime po bën për sistemi përveç Koemanit dhe Kanit. Edhe Stamit. Mo, o, Vini, ec, ec, Vini, ec, bravo, Vini. Me një çik balans topit, Vini, ec, bravo. Me topin. Bravo, Vini, ec, Vini, ec, Vini, ec. Mos u dorëzo, never give up, mos. Ai mja ka i të një fines. Fuck, e bllokoj Pedja. Pu Benon, si fall pra atë. Se për si ta zgjata dhe komshin të të shpejt. Ata vjefsh arbitrin. Shqipe shiko një kur dalë në lajme, unë më ranë komshit me sko bejsbollin kok. Mos, se bisha ka bërë, bisha ka. Ec, qa bum kun? Dhja rasën, qa bum? Qa bum kun? 1-1, shqipe, pasha zotin e barazuam. Pasha famarden e barazuam. O ja dhjeva rasën, mos jep shtes arbitër, mos jep shtes. Mbydhe, mbydhe, pasha zotin mbydhe. Mbydhe, dhja rasën, mbydhe, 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 oh, yes! Yes, as ylli nuk na iku, shqipe, as jo, i Valverde, sa bën, a je normal, bën me te ki dalësh barazim, super, super bën kuni. Shqipe 1-1, një goditje në port, jo, dy me qenë, kemi bërë harambol, bro. Top G, bro, top G në FIFA, bro, I am top G, I am lojtar shumë i mirë në FIFA, bro. Edhe ky që ishte dhja rasën overall, shumë ekip prap. Nuk na ik ylli, bro. Kështu jam shumë i lumtur që jemi akoma me 10 ylla. I mora ato 10, bro, edhe GG's. Shikoni, bro, shikoni pak, shikoni pak. Ky mund të jetë që 8 vjetor, bro, por ekipi ki nuk është normal. Vini, shiko çfarë ekipi, bro. Shiko, bro, ky po të heqi Dudekun për shembull, si be mund të ketë 120. Pasha zotin. Shi, bro, a mund të më thash si mund ta ndalësh këtë person? Këtë, bro. Fuck, 200 pace, bot, 200 pace. Shiko për një pace 200. Shiko, ky i ka pace abusera. Maradona, bro. How the fuck? Dhe arasa, pse ekipi nuk mund ta ndalësh, bro? Edhe vin një counter attack shumë i shpejt, jep një pas vin, një pas shkurt i vara dhe një pas i bukur 1v1. Çfarë më koni një barazim në fund. GG, shqipe. Dhe shumë e mirë nga ekipi, bro. Shqipe, po i bëjmë kolektë të dhe po e mbyllim me kaq videon se kena me bë gati për shkollë dhe me sene tjera. Bëni shumë like atë video, shqipe, se dhe tani mendova për të bërë video me ju. Bëni shumë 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 like, shumë shumë like, mbyteni me like, mbyteni. 30, 40. Kjo ishte dhe video, shqipe, uroj t'ju ketë pëlqyer. Komentoni se sa do të lozë video në radhës, lëra horror me vit të ri, bro, me Babës Dimër, me Steal Brainrot, komentoni, bro, ka të update i ri. Kjo ishte video, shqipe, uroj t'ju ketë pëlqyer. Bëni like, comment, subscribe, edhe shihemi në videon e radhës.